Nuk jam më pjesë e programit, Cindy merr vendimin e papritur. Prej disa ditësh është vënë re se Cindy ka munguar në studion e emisionit dhe me sa duket ajo ka një shpjegim për këtë. Së fundmi ja ka treguar se i ka dhënë fund rrugëtimit të saj në këtë emision dhe nuk është më pjesë e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nëpërmjet një postimi, ajo ka falendëruar të gjithë fansat për mbështetjen që i ka dhënë gjatë gjithë kohës. Mendoj se i meritoni një shpjegim për mungesën time në studio, po, është e vërtet, nuk jam më pjesë e programit, shumë shpejt do të vi me një video që të shpjegoj gjithçka. Deri atëherë ju falenderoj për çdo mbështetje që më keni dhënë gjatë këtij rrugëtimi të gjatë, aq edhe të vështirë. Ju dua pafund dhe sigurisht një falënderim i veçantë shkon për shqipet e Kosovës dhe diasporës që gjithmonë kanë qenë mbështetja ime edhe kur unë isha më e gjykuara, ka shkruar Cindy përkras një postimi në Insta Story.